Ndarja e Besit dhe Xhencila Murtezajt ka qenë ndër më të komentuara në faqet e mediave roz, por tashmë dihet se secili ka marrë drejtimin e vet në jetë. Pas aludimeve se Xhencila është në një lidhje me reperin Ledri Vula, ndjekësit e këngëtares kanë publikuar në rrjetet sociale momente romantike në Francë, ku Ledri dhe Xhencila në një klub te zona VIP po kërcenin dhe shkëmbenin puthje. Të dy këngëtarët vinë nga një divorc, ndërkohë që jeta e Beskallakut ka marrë një tjetër rrjedh. Ai duket se ka gjetur lumturinë në krahët e një vajze që nuk është pjesë e botës së artit. Besi nuk e ka lënë lidhjen e tij vetëm në nivel njohje, por ai ka shkuar dhe te shtëpia e vajzës që dashuron dhe i ka kërkuar dorën në familje. Unazat e dorat të fejuarës së tij nuk lasin dyshim për këtë lidhje dashurie të fortë. Madje dhe në ditëlindjen e mamit të Besit, e fejuara qëndronte në krahët e tij dhe çifti dukej shumë i lumtur dhe i buzëqeshur. Tashmë gjërat janë familjare dhe ato së shpejti po planifikojnë martesën. Aq lumtur është Besi në krahët e të dashurës, saqë ka publikuar një foto me një mesazh emocional duke shkruar: "Ti më riktheve Besin dhe ma zbukurove jetën." Por ajo që bie në sy është se fejuara e Besit i ka flokët shumë të gjata. Ajo është bjonde. Miq të përbashkët të çiftit e krahasojnë të fejuarën e tij me Shakirën për shkak të ngjashmërisë së madhe që ajo ka me këngëtaren e niveleve botërore. Një gjë është e sigurt, Besi refuzon të publikojë fotot të fejuarës së tij, pasi do që ajo të ketë privatësinë e saj. Ndërkohë që mësohet se Xhencila ka preferuar të qëndrojë indiferente dhe të mos bëjë asnjë deklaratë publike për ish bashkëshortin, ndërkohë që në rrjete miqësore është shprehur se Besi për të është një kapitull i mbyllur.